Ja, ku takohemi në Reze Dielli. Jam me mjekun okulist Rubin Topi, mirë se erdhët. Kënaqësi që ju kam këtu në studio për dhënë këshilla të nevojshme për prindrit, sepse teknologjia përveç se ka të mirat e veta, mbart edhe një sër rreziqesh. Një prej tyre është edhe problemet që po shfaqen vazhdimisht me shikimin tek fëmijët, zëmos tek fëmijët e vegjël. Dhe sipas, nuk e di apo jo, kemi statistika në vendin tonë, doktor, për këtë çështje. Po patjetër, tani po ta nisim në rang global. Mendohet që deri në vitin 2000, pra ka dy studime, 2035 ose 2050, pa kjo është pak evazive, po, nuk e përcaktojnë dot shumë saktë ta fatin. Po, është zhvillim i vrrushëm që është mendohet, po, patjetër, mendohet që gjysma e popullsisë së botës, për shkak të mbingarkesës dhe qasjes kashi pajiseve digitale, pra gjatë një dite, do bëhet me, do ketë nevojë për syze. Dhe të njëta statistika vlen për popullsinë shqiptare, pra në një tarë më shumë të afërt, mendohet që mbi gjysma e popullsisë do jetë do ketë nevojë për syze, pikërisht për shkak të pajiseve digjitale. Po flitet që është një numër i konsiderueshëm, një rritje e fëmijëve që kanë probleme, që shfaqin probleme të ndryshme me shikimin. Është kjo e vërteta apo është më tepër rritur ndërgjegjësimi i prindërve për të bërë vizita tek mjeku okulist, duke nxjerrë pastaj edhe rezultatet. E drejtë, në fakt janë të dyja të vërteta. Në radh par ka një rritje të rasteve pa diskutim. Pra ne si mjek okulist e shohim në praktikën tonë përditshme dhe është evidente, është evidente. Pra në momentin e parë që e pyet fëmin apo prindin që po mirë, fëmia rrin shumë me pajisje digjitale, direkt aty shkon gjithë biseda. Pra dhe fatkesisha dhe fëmi në moshë të vogël shumë. Pra, ka filluar, fillon problemet? Fillon që në moshën 2 vjeç, paka shumë që kanë një lojë këshu qasje, pra deri diku, që mund të rrinë me këto pajiset, deri moshat pra klasës pare e të rritë në vazhdim pasaj. Moshat e adoleshensës. E kuptova, pra në gjykimin tuaj, nëse i bëjmë krahasimin me brezat e më pashëm, brezi i kësaj krasimi dekade... Është, ndryshimi është kataklizmik, do më thonë. Asë nuk e bënd dot, do më thonë. Ndryshimin, krasimin, sepse është diferencë shumë e madhe. Është një qasje gjithmonë më tepër e fëmijëve dhe brezi të ri ka shi pajiseve digitale. Do më thonë, dikur këto nuk ishin, asë nuk konceptoheshin dot, do më thonë. Pra, në punën tuaj të përditshme, kam shumë le themi prindër të cilët vinë të shqetësuar sepse kanë merakun e disa simptomave që shfaqen tek fëmijët e tyre apo është ky meraku, shikoj se fëmia im rrit shumë në celular apo përballë teknologjisë, përballë ekraneve, pra, shpejt i bëj një vizitë. Ajo çka është gati e përditshme është meraku që nga që fëmia vet nuk i dëgjon. Pra mund ndoshta prindi e këshillon, por nuk merr një përgjigje të duhur nga fëmia. Është meraku që ky qendrim kaq i gjatë a e ka dëmtuar dhe duan ta kontrollojnë këtë gjë. Që është gjë shumë e mirë që në pjesën më të madhe të vizave si kanë rezultuar. Por ka edhe një pjesë e prindve, për shembull që thotë po shiko se fëmia im i picëron syt ose i afrohet ekranit, pra ka ca shenja të caktuar dhe paraqiten pikërisht për shkak të këtyre shenjave. Qartë. Pra të dy realitetet ekzistojnë. Më shumë mund të them që është ky meraku i prindit duke dyshuar në këtë lloj, sepse këtu media u ngjera se ndatë u falenderoj, ka luajtur një rol shumë pozitiv. Sepse këto bisedat e vazhdueshme me këto tema kanë rritur shumë ndërgjegjësimin tek shikuesit, kryesisht e prindrit. Për t'i ndenjur në kokë fëmijës, për të daluar, cilat janë ato shenjat tipike? Pra, edhe ai prind që nuk ka qenë informuar për këtë lloj fenomeni, tani e ka informacionin që shiko, okay, fëmia im po rri me tablet me celular, po mbrapa ka dëmtimin. Mbrapa ka dëmtime, absolutisht një lloj ndërgjegjësimi që duhet kemi të gjithë ne si prindër për të qenë të vëmendshëm dhe jo neglizhent, si duke mos ndaj disa simptomave apo shenjave që fëmia paraqet. Ju thatë picërimi syve, afrimi më tepër drejt ekranit, po cilat janë disa simptomat e tjera? Fëmia filloni picëron syt kështu. Ka raste i pulit shpesh ose do t'i fërkoj syt. Kjo është një sinjal alarmi që duhet kontrolluar. Për shembull, ka tendencën t'i afrohet ekranit televizorit më shumë se normalisht, ose celularin apo tabletin ta mbaj shumë afër. Mund ta shikojnë me skuqje të syve fëmin. Po, erë pasere. Pra,
të gjitha këto shenja duken si gjëra të thjeshta, por janë një sinjal alarmi që shko kontrollo fëmin. Duhet parë, i ka filluar problemet me shikimin apo jo. E keqja e pajisjeve digjitale është, që kjo është një diçka tashmë e vërtetuar, që janë një drogë digjitale. Pa, i njëti neurotransmetues dopamina, që mund të quash edhe neurotransmetues i lumturisë, i gëzimit, le ta themi, që zakonisht çirohet nëse një person përdor kokainë, pra varësia që ka nga droga nga kokaina, po, është i njëti mekanizëm, origjinal e njëta gjë, që ndodh kur personi qëndron me pajisje digjitale. Kjo shpjegon dhe nga ana shkencore atë varësinë që gjithë noshta kemi vënë re. Jo vetëm fëmijët, por në të rriturit kur nuk rrin dot pra, një ditë pa celularin. Po ta shikoj edhe shikuesit që na ndjekin, po ta shohin veten e vet me vëmendje apo fëmijën e vet, do ta shohë që pa vetë dije dorat shkon aty. Po, është e vërtetë. Pra, dhe kjo është një drogë digjitale në fakt. Dhe nëse ti nuk e ke, je shumë agresiv. Po, tensionohesh. Një farë mënyrë, qoftë edhe fëmijëve, nëse ja heq teknologjinë nga dora, fillojnë dhe shfaqin shenjë agresiviteti. Patjetër, sepse kërkon të marrë atë shpërblimin, pra atë kënaqësinë të qenit aty pa të kjo drogë digjitale. Ky është fenomeni që ndodh. Kush dëmton më tepër? Celulari, tableti, apo ekrani? Pyetja shumë e bukur. Sa më i vogël të jetë ekrani, aq më e madhe është dëshira për ta afruar. Kjo ndodh edhe pa vedije. Pra sepse është ekrani i vogël dhe do ta mbash afër. Pra logjikisht është celulari më i dëmshëm. Pastaj vjen tableti, laptopi e kështu me radhë. Në fund fare televizori, ndoshta me që ekrani është më larg normalisht, po natyrisht dhe ai dëmton. Gjithsesi për fëmijë beba, për fëmijë të cilët, okay, detyrimisht e shohim që qëndrojnë dhe para ekranit, sa larg duhet të jetë ekrani televizori? Sa më larg aq më mirë, me thënë drejtën, sidomos nëse flasim për ekranin e televizorit, po të paktën 3 metra larg do ishte mirë, sepse minimale edhe rrezatimi shtohet shumë pasaj. Por tani tek fëmijët të foshjet e bebet, kuptohet televizori është i pranueshëm se do shohë programe për fëmijë, por do ishte mirë këto pajisjet e tjera, celular, tablet, këto në një moshë aq njom është krim, domethënë ta mësosh fëmijën me ato. Është do ishte gjuna e madhe. Doktor, fëmijët tan han me anë të teknologjisë, ushqen me anë të telefon. Çfarë këshille keni për prindrit? Po, dhe un me thënë drejtën dua ta përmend dhe te studio juaj këtë, kam përmend edhe herë tjera. Un kam pas rasta shumë me sytë mi, domethënë në një resort jashtë Shqipërisë, që pak familje shqiptare ishte, shumë njëse ishte nga vendet ruse, ukrainë këto, që ishin të vetmit fëmijët shqiptarë që hanin me pajisje digjitale, me thënë drejtë. Ndalloheshin në tavolinë. Edhe jo, të bënte shumë përshtypje, sepse të vetmit që qanin dhe nuk hanin nëse nuk i vije përpara celularin apo tabletin. Që kjo tregon dhe që kemi dhe një lloj problemi me llastimin e fëmijëve si shoqëri, domethënë mundet. Është një lloj kulture, po. Si ne qasemi, dorëzohemi. Po kjo është debat vetë, kuptohet, po është një fenomen që un kam pas rasta shoh vet për shembull. Edhe binte shumë sy diferenca. Pra, bota nuk e ka këtë gjë, domthonë nuk pash asnjë lloj fëmijë, asnjë fëmijë tjetër të komësive të tjera që të kishte këtë lloj fenomeni për shkakun. Përveç se të ushqer, po edhe të qëndronte, të kishte një mjet teknologjik në dorë. Pra fëmia qante, fëmijët shqiptarë dhe nuk kanë nëse nuk i vije përpara një pajisje digjitale, domthonë. Shumë evidente. Si se shoh pak të vështirë, duke i kuptuar dhe mirë kuptuar të gjithë prindrit, duke qenë se jeta është frenetike, çdo gjë është ka ritmin e vet. Unë patjetër që e kuptoj ngarkesën, nuk diskutohet, por prindit duhet të bëjnë dhe një llogari të tillë, domethënë më mirë të durojnë një kaprish o një të qartë të fëmis apo ti dëmtojnë syt. Sepse mesazhi më shumë i thjeshtë dhe do ishte mirë prindit ta dëgjojnë mirë këtë. Nuk ka asnjë lloj shansi teorik që fëmija të rri me pajisje digitale dhe në një moment caktuar mos dëmtohet. E vërtet është. Qoftë nga syt, qoftë nga ana psikologjike. Pra, kuptohet kjo është një progreson të drejtë, pra sa më shumë të rri, aq më keq, aq më shumë dëmtohet. Po këtë ta fshin nga mendja dhe ta harrojnë që një fëmijë të rri apo një njeri më ka rëndësi me pajisje digitale dhe mos ketë dëmtime. Mos ketë lodhje nga pajisje digitale, ndodh një lloj konsumimi i muskulaturës së brendshme të syrit. Po. Dhe njësër mekanizma që vinë zinxhir, skuqje, tharje si përfaqe syrit, ajo që quhet sindromi syrit that,
që dhe kjo është shumë rëndësishme. Pra persona që rrinë me pajisje digitale ta di mirë dhe këto që i thahet sipërfaqja e syrit. Sipërfaqja e syrit. Gradualisht. Kështu ti rendisim pak këto probleme. Çfarë probleme tipike shfaqen pikërisht nga qasja për orë të tëra në përballë ekranit? Shikoni, ajo që është e vërtetuar katërcepish është tharja sipërfaqjes së syrit ose si quhet sindromi i syrit that. Sindromi i syrit that. Tjetër, ajo që në anglisht quhet që mund të lexojnë vetë në Google, digital eye strain, lodhja nga pajisje digitale. Po. Edhe kjo është një shumë tipike e këtyre. Në përmjet tharës e si përfaqe syrit, ndodhë një reakcion zinxhir, që është skuqje, pra dalin kapilarët në pjesën si përfaqësore, dëshira për t'i kruajtur, për t'i ngasmuar syrit, sepse është krijohet një ambient i ashpër aty, pra një ambient jo natural për syrin, dhe mund të shkoj pase deri në dëmtimin nga rrezatimin, nga kjo drita blu, që është dritë shumë rrezikshme, që emetojnë pajisje digitale, është një dritë shumë larg të qenit një dritë naturale, pa, me energji shumë të lartë, shumë larg të qenit ndriçimit të ngrohtë apo afër ndriçimit të verdhë, që është naturale, po siç mund të jetë dita diellit, që ta kuptojmë. Pra është e kundërta, kjo është një ndriçim i ftohtë dhe me energji shumë të lartë, dhe dëmtimet mund të shkojnë deri në retinë dhe mendohet, sipas studimeve, që është parë që qendrimi i gjatë me pajisje digitale ndryshon edhe ato që quhen anglisht patterns. Pra, mënyrën e funksionimit të sistemit nervor qendror të trurit. Po, është e vërtet, është e vërtet. Ndryshon orarin e gjumit, prish atë ritmin normal të gjumit. Sidomos qendrimi para gjumit, pra deri në infrarore. Patjetër, patjetër, sepse nuk është llogaritur përpara gjumit që ti ti emetosh dritë dhe të ndërpresësh prodhimin e melatoninës. Ti ndërpret prodhimin e melatoninës dhe të e fut veten në një cikël jo natural. E vërtet. I largon gjumin vetes, domethënë. I largon gjumin plus që bën një gjumë të parehatshëm dhe shpesh herë ka prindër që ankohen për shkak jo vetëm të rrezikut teknologjik, se droge teknologjike që u përmendët, por edhe atyre kontenteve përmbajtjeve që fëmijët shohin. Edhe kjo është shumë e rrezikshme, pa diskutim. Domethënë, natyrisht kjo ndoshta përbën një temë komplet më vete. Por, pra, kjo qasje ka që madhe e këtyre fëmijëve, ka shi pajisjeve digitale, heq mundësin që ti mbrosh fëmin nga disa përmbajtje të caktuara, që për psiqikën e fëmijës janë shumë të rrezikshme. Nuk e di nëse vazhdon më, është pikërisht ky vërtetimi që kërkohet në fillimit të vitit sezonit shkollor. Po, fatmirësisht po. Vazhdon të fatmirësisht kërkohet, po, dhe sa ka rezultuar efektive. Shumë pozitive, që fatmirësisht është vazhdon gjithë këto vitet e fundit dhe përveç kësaj prej një viti janë dhe disa vizita që bëhen nga mjekët e shkollave ose dhe mjekët familjes apo ndonjëherë dhe mjek okulist që bëhen kontrole periodike në shkolla sipas një programi të caktuar ku provat e shikimit i bëhen edhe në shkollë përveç detyrimit për të marrë vërtetimin nga okulisti pa për të bërë vizitën kur fëmia regjistrohet në parashkollore ose në klasë të parë. Dhe kjo është një iniciativë shumë pozitive, sepse na ka krijuar mundësinë që të kapim fëmijë për shembull me sy dembel, me ambliopi, e cila po nuk u kap deri në moshën 7 vjeç, maksimumi 9 vjeç, dhe po nuk u korrigjua, ai fëmijë invalidizohet, ngel invalid. Pjesa më e madhe e këtyre fëmijëve ose të cilët kanë ardhur si rezultat i këtyre vërtetimeve që kërkohen në shkollë, pra problematika që është kapur në ato vizita të rastësishme tek mjeku okulist. Çfarë problemesh janë konstatuar më shumë? Shikoni, për shembull, ajo çka është tipike e pajisjeve digitale është që fëmia krijon apo personi, qoftë edhe moshë më rritur, edhe më të rritur, edhe adoleshentët, krijon numër miopik, pra numër me minus. Pra që tipikisht është tipike që pra krijon këto probleme me shikimin larg. Pra ky shikimi vazhdueshëm nga afër me pajisje digitale, të prish shikimin për larg që në fakt është shikimi kryesor. Pra çdo gjallëse, jo vetëm njerëzit, e ka element mbijetesë shikimin e mirë nga larg. Po. Pra këtë duhet të kuptojmë. Që është kryesorja. Dhe dëmton pikërisht këtu. Pra krijon numër me sferën me minus, pra miopi. Që ta kuptojnë më kollaj. Kjo është shumë e shpesh për shembull. Shohim që fëmijët kanë krijuar miopi pikërisht nga këto. Ka dhe raste pa diskutim me një përqindje të caktuar që kapin dhe fëmijë me numër shumë të lartë apo me ambliopi me sy dembel. Pra, përveç teknologjisë, që është kjo është çik më dramatike, por që fatmirësisht ky detyrim për ta bërë vizitën i ka ulur shumë të rastet e invalidizimit në tarmën, sepse ky rast evidentohet dhe korrigjohet. Qartë. Nëse do të kishte mundësi regjia të komunikonin prindrit me mjekun okulist për t'i bërë
pyetje, aq minuta sa kemi në fund, përveç se teknologjisë. Cilat janë faktorët e tjerë të riskut, të probleme me shikimin tek fëmijët? Pra, është një proces, është edhe një faktor genetika? Patjetër, genetika është faktor kudo, jo vetëm në këtë rast, sepse prindit, për shembull, një nga prindit apo të dy, mund të kenë pasur probleme me shikimin apo mund të jenë me syze. Dhe predispozicioni mund të jetë një detë fëmia. Pa në rast se kemi shpesh të tilla, që për shembull, më pas kanë ngjarë mua, thot prindi për shembull. Pa kur e viziton e shikon që kanë një ngjashmëri në problematikën, pra problemet e refraksionit apo të numrit, nevojës për syze. Pra, rastet e tilla ka pa tjetër, që është e lindur si problem dhe natyrisht duhet evidentuar dhe korrigjuar me nëpërmjet syzeve. Brenda këtij viti, doktor Rubini, pra duke filluar nga janari dhe këtej, nëse e krahason me një vit më parë, me disa vite më përpara, sa fëmijë keni rekomanduar të përdorin syze? Sa fëmijëve ju keni vënë? Shikoj, është e vështirë të them një shifër, po. Pra nëse është kjo tendenca që rritet numri. Dijoni, unë po ju them vetëm këtë, brenda këtyre 2-3 ditëve, unë mund të kem evidentuar minimalisht 5-6 fëmijë që kanë nevojë për syze. Për syze, të moshave? Mund të jenë mosha klas parë, klas dytë. Qartë. Kanë faqur çfarë probleme? Ose pak më të vegjël. Faktikisht prap lidhet me pajisje digjitale, pra janë fëmijë që kanë qasje gjatë ditës, pra arsye ndryshme me pajisje digitale, dhe është vënë re gjatë provave që i kemi bërë dhe gjatë matjeve, që vërtet kanë arritur në atë pikë që kanë nevojë për syze. Qartë. Dhe nëse konstatojmë që fëmija ju ka qëndruar për te limitit, për te orve që ne ju kemi dhënë dispozicion, për të qëndruar për balë ekranit, çfarë rekomandoni, çfarë duhet të bëjnë? Do shta, kam dëgjuar këtë mënyrën të shohësh në bar, në zona jeshile, po, në distancë, gjyra jeshile në distancë, shikoni, për ta shlodhur syrin. Është një rregull universal që vlen jo vetëm për të vegjël, por edhe për të rriturit, që kanë punën të tillë me pajisje digitale, quhet rregulli i 3-20-ave. Pra, çdo 20 minuta, të paktën për 20 sekonda, të shkëputesh nga ekrani dhe të shohësh 20 metra larg ose edhe më larg. Pra, shikimi larg në horizont të shlodh syrin në fakt. Një nga mënyrat për ta shkëputur tjetër. Por ajo çka i them shpesh prindëve është kjo: fëmijës nuk duhet i lejohet më shumë se gjysmëore në ditë qasje me pajisje digjitale. Pra kjo do ishte shumë mirë nëse arrin ta bëjnë këtë. Qartë. Edhe pjesa e 3-20-ave që thatë ishte e këndshme për ta ndihmuar dikë. Po, mirëmëngjes, mirëseerdhët, mirëdita. Dhe po shkon ora 11. Përshëndetje. Ju lutem na dëgjoni vetëm nga telefoni. Përshëndetje. Përshëndetje, unë dojmë të fiqem qik me dhe në Rubinin. Po, ju dëgjojmë. Mund ta pyesni, ju lutem që të lëmë radhën. Po, ju dëgjojmë, mund ta bëni pyetje. Po, ai po fletën e djerë se djerë lartë tu në përmaj. Po, ju lutem, ju nuk do ta dëgjoni nga televizori, do ta dëgjoni vetëm nga telefoni. Edhe jemi në regull. Ky është problemi. Të presim edhe shumë zotri, mund ta bëni pyetje, ju lutem. Ok, presim një tjetër telefonat. Ju lutem, kush telefono dhe ka interes, sepse shumë pak minuta kemi doktori në studio, të na dëgjoj vetëm nga telefoni, vetëm nga telefoni. Sa ju i bini ziles, unë ju përgjim dire nga studio, nuk ka një filtr, nuk ka dikush që ju pret dhe ju thot po kalohet linja. Marim direkt, drejt për së drejti, kështu që ju lutem. Me vëmendje për të komunikuar sa më pastër dhe sa më qartë. Thirrja e fundit ndoshta për të shkuar pastaj tek tryeza e degustimit, se kemi dhe aty. Jo, mesazhi final është ky. I lutem prindërve të mendojnë pasojat. Është shumë e vërtetë që për momentin ata do jenë të qetë, fëmia nuk do qaj. Pra me celularin, me tabletin do hutohet dhe ata fitojnë momente qetësie, momente rahatie për veten e tyre, ama gjithmonë ka pasoja tek shëndeti i fëmisë vetë, tek shëndeti i syve. Qartë. Pra, kjo rruga e shkurtë të kështu, nxjerr probleme pasaj më të gjata. Edhe pse shpeshherë na duket si një mision i pamundur, por me çik ngulje, me çik durim, si kundër tham dhe bëm krahasimin me prindrit e huaj. Po e them për të dytën, për tretën herë, nuk ka asnjë lloj shansi teorik të harrojmë
që fëmia të rri me pajisje digjitale dhe mos ketë dëmtime. Mos ketë dëmtime. Qoftë në shikim, qoftë në edhe rënje në performancën në shkollë, bile është vërtetuar sipas studimeve, po. Në përqendrim, në rënje performancën në shkollë, në aspektin social, në aspektin psikologjik, për shfaqjen probleme me posturën, me qafën, nga që rrin kështu, është ka probleme pafund, domethënë. Ne sot kapëm një nga aspektet e shikimit, por që diskutimi ka qenë i vazhdueshëm në studion ton për problemet që na sjell teknologjia krahas mirave ka dhe anët e veta negative. Doktor Rubini, shkojmë në guzhinë, si thua, në tryezën e degustimit për të shijuar. Duhet të ketë patjetër edhe ushqime të cilat të forcojnë shikimin apo jo? Patjetër, mendohet për shembull që këto faleminderit. Këto ushqimet që kanë pigment, për shembull karrota. Po. Repat e kuq. Pra ushqime që kanë ngjyra të teksuara, mendohet që i përgjithsuam ose mendoj që bën mirë për shikimin. Zonja të dashura, erdhëm ne. Ju lumshim duart, ju lumshim duart. E ke parasysh kur jeni në atë sallonin që bën bisedën me miqt edhe vjen dhe gjen tryezë kaq të bukur, ja këtu ndjesim marrë çdo ditë këtu. Këtu vetëm aromat edhe çe ka një mrekulli. Ju bëni. Kitra quhet me pigment apo jo? Po patjetër mundet, po. Po. Te kuqja më shumë. Byreku me ara nga zonja Mirela, supa me hithra. Keku me çokoladë dhe keku që nga shtëpia e vet zonja Mirela e solli enkas për ne. Ju falenderojmë për prezencën tuaj, për këshillat që na dhatë, mund të shihoni gjithçka. Faleminderit. Kjo çeka, çeka gati, kështu që shihoni. Shumë faleminderit. Faleminderit Mirela, faleminderit Albana. Faleminderit Mirela, faleminderit. Shkëputemi për publicitet, takohemi pas pak sërish në rrezën tonë.